Banorja më e preferuar në Big Brother VIP Kosova 2, për këtë javë u shpall Shqipe Hysenaj. Ai u zgjodh preferuar e publikut, pavarësisht debateve të shumta që është përfshirë me banorët e tjerë. Pavarësisht kësaj, ajo do të jetë nominim për shkak të dënimit nga Vëllai i Madh, pas përplasjes me Gani Gërminë. Ndërkohë, konkurrentja më pak me vota nga publiku u shpall DJ Miss Rose. Ajo do të shkojë direkt në nominim përfshirë këtu dhe të tjerë të nominohen. Shqipe Hysenaj është një nga banorët e këtij edicioni që ka marrë vëmendje të madhe që nga fillimi. Ajo ka krijuar debate me disa nga konkurrentët dhe shihet si një personazh që i ngacmon të gjithë. Së fundi u publikua një klip ku shihet një përplasje e madhe e Shqipes dhe gjithë banorët e tjerë. Debatet e saj ishin nga më të ndryshmet, derisa më pikantet ishin me Santianën, Bucin e DJ Miss Rose. Alba në një moment e quajti atë manipuluese duke mos i pëlqyer veprimet e saj. Ndonë se një miqësi e mirë e kishte në fillim me Blerandon, ai tani ka quajtur atë nga sillet e saj të neveritshme. Shqipës këto nuk i penguan pasi vazhdoi dhe në spektakël duke i komentuar të gjitha këto. Shqipja ka krijuar debate shumë të ashpra me të gjithë dhe këto u paraqiten përmes klipit gjatë primit. Alba është si top ping-pongu, ka thënë ajo duke sqaruar se djemtë të shtëpisë hedhen atë herë tek njëri dhe herë tek tjetri. Kjo deklaratë e saj ka caruar shumë Albën dhe ka reaguar shumë ashpër ndaj Shqipës.